Pasyra e shtypit e kësaj të premte të datës 4 shkur 2022 fillon me gazetën shqiptare. Titull i kresor i gazetës shqiptare është Ilir Meta, populli shqiptar më të saktoj të opozitën. Intervista, presidentin e njësë 24, vërtet e takimit me Berishën në palatin e brigadave. Asnjë marveshët, asnjë detyrim nuk kam marë në emër të lesejis për gjatë gjithë periudës që kam qenë president. A i kam dhënë këshilla ramës? Po, i kam dhënë. A i kam dhënë këshilla bashës? Po, i kam dhënë. Në foto është kretari i shtetit dje gjatë intervistës në frontline të Marsella Karapanchos në njësë 24, për më shumë në faqen 5. Partia Demokratike miraton ka i datët e 6 marsit e emrat e shtëpis i liritë nuk përfajsojnë demokratët. Gjemal Bushati në Shkoder, Hoti në Durës. Berisha synojmë të fitojmë në të gjitha bashkit, kandidati i lushnjës më i miri, për më shumë në faqen 3. Opinionet e ditës sot me në gazetën në Shqiptare, fitimish nga pletorë në sturi, komoditeti i partijës socialiste me lojtarët rezervë në faqen 20. Nga fatos që qoli në faqen 21 në broni investimet në shqiptare. Burgjet se kuestrojt kokain dhe 3.000 euro të fsheura në detergjent, arestohen pronari dhe shqiptari në Itali në faqen 7. Pandemia, organizata botrore shëndetsis, vëndeve të bashkimit Europian, mos i hishni me njerë masat kufizuese dhe mos u dorzoni tani në faqen 10 dhe 11 themelohet dega e iluminatit të bavarez në Shqipëri, loja Karl Gega realizon ëndrën në faqen 8. Gjendë gati për mandatin e dytë si guvernator, vendimi me 100 vota pro në parlament, rizidhet antari i kshilit në bykyrës, Banka Shqipëris, konsensus në parlament, shumic, pakic në faqen 6 të gazetës shqiptare. Seferi në Tiranë, rama Bartë takimin me presidentin e UEFA-së, nuk mund të ishte më i mirë kemi qëllim të përbashkët në faqen 6. Pasyre e në shtypi do të vjojë më tej me titit kresor të gazetës Panorama. Legalizimet nga mënyra aplikimit tarifat e reja për tapin në faqen 13 dhe 14 do pritet dora apo u prek një vot. Gjukata kushtetues e kërkon sjarime nga president. Ilir Meta pas 20 vjetës do të marë mandatin e dytë si president në faqen 2 dhe 3 të gazetes Panorama. Na tregoni regoni qëndrimin të uaj nda qështje së Ukrajinës, Rusia, Letër Shqipërisë, Paskal Milot, i përgjigjemi si janë të artë të Natos. Ministri ashtë më rusë kërkon përgjigjet me njëshme nga qeveria shqiptare, avokatën Gjela nuk mund të në kërcenoj Rusia, jemi në Nato. Për më shumë në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete, në foto ish Ministri ashtë i Shqipërisë Paskal Milo dhe Ministri ashtë më rusë Lavrov gjatë një takimi me Udejsin. Për më shumë pra në... 4 dhe 5. Për bashkit, zjedhjet për një emër, 7-10 propozime, kryesia e partijës demokratike miraton 6 kandidaturat në faqen 8. Mësuesit, rritja e pagës, kushtet për të marrë pjesë në testim në faqen 12. Klodian Turja, Dursako, ekzekutohet në Belgjik, policia në alarm për vrasjet e shqiptarve në faqen 11. Bienalia, lumëturi bloshmi në Venecia, si do tjetë pavioni shqiptar në faqen 19 Gazetes Panorama. Opinionet e ditës sot me në këtët përdiqme, pas qëndrimeve të zbeta, mesajet amerikane nga Leonidha Mërtiri në faqen 21. Nga Met Kamberi, në të njëtën faqe, demokracia funksionon si sistem regullash dhe ligjesh. Ne do vjojmë tani me titit kresor të Gazetes fjallë. Zgjatja e vetingut, PDPS me lojën të japë vetingun më jepë inceneratorët. Shtyria fatit të vetingut dhe të vërë për hertë parë në provë bashpunimin e partijës së liste dhe partijës demokratike në kuvënd. Demokratët duke se kam vënkusht Komisionin e Timor Parlamentar për inceneratorët në këmbim të kartonit e gjelbër për ndryshimet kushtetuese për zgjatin e fatëve të vetingut në sistemin e drejtsis për më shumë në faqen në 2 dhe 3 të kësaj gazete në foto ku vëndi i Shqipërisë gjatë punimeve të ditës e djeshme. Editoriali për sot, firmoset nga Leonard Vejzi, nga Praga në Kiev, për andëria ruse e shkel në Bikufoma në faqen 5. Rajoni Abazoviqën nuk shkarkohet krivo kapi që pretë rënjën e qeverisë në faqen 6. Analiza aeroporti Gjakovës në listën e premtimeve të papërmbushura në faqen 7 të gazetës Fjala. Konflikti në Ukrajinë, Rusia i bën presion edhe Shqipërisë për gjigjen shtetet e bashkuarët Amerikës dhe NATO. E, ministri i ashtëm Rusë ka dërguar një letër shtetetve të bashkuarës, por edhe vëndeve europiane duke përfshirë Shqipërinë në letër, thuet se Rusia është e shgënjur nga përëndimi për qështjet e sigurisë, për më shumë në faqen 3. Gjukata kushtetuese i lirë metës i shtyjet angthi i shkarkimit në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin fjalla trend nga faqja 9 dhe në faqen 11. Përse vazhdojmë të bijem në dashurit toksike dhe si të shirojmi prej saj, rikthe tendenca e këpucëve të viteve gjashtë të djetë. e në shtypi do të vjoj tani më tej me titut kresor të gazetës standart. Titulli matë, protesta para parlamentit, deputet e komisionit të rritë themelimit në tubim me qytetarët banorët do të ngrem qadrën për para kryeministrisë si që bëri Edi Rama. Basha dhe të tjetë nuk i dalin në kra. Për më shumë në faqen 3, në foto është një moment nga protesta e djeshme e banorëve të prekur nga projektet e qeverisë. Presidenti i sigurt, nuk e shkarkon do të kush i lirë metën. Populli shqiptar më caktoj në 26 pril rolim për të rinjallur opozitën. Shtyjet se anca më shtatë shkurt në faqen 2. Berisha, qeveria jo në drejtojt nga rgati i Beogratit të miratojt rezoluta për Ukrajinën. Ambasada ruse po nga kërcenon në faqen 5. Nën liza në protest, kemi që më nëntë mëdhjet janarë që flomjashtë. Nga kanë dhenë letra false, është luftë brënda për brënda në faqen 7. Argumenti e diramas, shtërëntimi i naftës, qeveria, pagu e një kyçmim, ka qëndë dhej në vidin 2009, taksa urit në faqen 6. Vizita në Tiran, në prezidenti i UEFA Seferin, nuk ka mëndërryrje, do të ketë pasoja katastrofike në faqen 4. Opiniojt e ditës sotme në Gazeta në Standard, fjidimish nga Yli Manjani në faqen 11, shënim bëj Republikën e pavarur në thonjzat të bashkisë të Tiranës atë dhe në e reformës tonë teritoriale nga Albano Zhapaj në faqen 12. Kryetarja Levijës Socialiste për Integrim, po më trathove nuk të ndajem, Monika Kremadhi po përgatis dosjen për lullëzim bashën dhe shpurën e vetë, në faqen 5. Letra nga Rusia ultimatum në Shqipëris në tregoni nëse jeni pro apo kunder antarësimit të Ukrajinës në NATO në faqen 10 Gazetes standart pasyre e në shtypit vion më tej me titut kryesor të gazetes tema. Pra paskenat, përse Berisha dhe Meta mësyn ambasadën e shteteve të bashkuara, për më shumë në faqen 3 në foto, kryetari i shtetit me ish presidentin e Republikës. Edi Rama, nafta është rritur kudo dhe shtatë taksat nuk i heqim, rogat nuk i rrisim do të sa do një se falimentojmë si sudja në faqen 3 mpreja e sfurqjeve dhe sopatave, gjukata kushtetuese pyet i lirmetën për deklaratat gjatë fushatës zjedhore në faqen 4 dhe 5. Dosje nga periuda e komunizmit, filmi sovjetik djem e gëzuar i vitit 1934 dhe Stalini për balë festivalit të një mëdhjet të këngës në radio televizioni shqiptarë dhe Enver Hoxhës, për më shumë në faqen 10 dhe një mëdhjet të kësaj gazete ca deklarata që kompromentojnë rënd aleancën Berisha Meta në faqen 4 gazetës tema. Mirë gruri dhe mjeli, por përse po na vjene dhe qumshin nga Serbia tani në faqen 6. Si për ditë, rubrika satirike antena brënda familjes, muli shqetsuar nga shkarkimi i pritëshëm i Ilir Metës. E për sot, firmoset nga Mero Baze, një video që dëshmon kalbësirat e shoqeris shqiptare në faqen 8. Nga Toni Gogu, në të njëtën faqen, në Liza dhe banorët e shtëpisë Liris. Nga Gëzim Basha, shtëpia e Liris, ose Hajati non Grata, në faqen 9. Dhe nga Batona Gjiu, në emër të Trathis, në tregoni qka është shteti në faqen 9 të gazetës tema. Pasjur e unë i shtypi do të vjoj të ani me titut kërësor të gazetës koha. Kur për shteti të ndryshon qëndrimet, propozimi për ulljen e numrit të deputetve. Në programin e lësët e mës të vitit 2016, para se të vinte në pushtet, është potencuar se partia përkushtohet për ndryshimit, kushtetuese me cila do të ullet numri deputetve në kuvënd. Tani, kërkesën e vëmëro dë pëmënes për ullin e numrit të deputetve, që e një hipokrizi, partia opozitare kërkojnë që numri deputetve të ullet në 90, veç kësaj, lësë dë më, edhe ullin e numrit të ministrave nga 23 në 20, me gjithë aktualisht janë 26 ministra. Për më shumë në faqen 3, në foto një pami nga punimet e kuvëndit të Maqedonisë Veriut. Buka sërish do të shtrejntohet në faqen 4 në rubrikën Globi, Putinit po imbarojnë opcionet me Ukrajinë në faqen 8. Nga rajoni, asosacioni, marveshja që duhet zbatuar në faqen 7. Në rubrikën forum Geopetagogia dhe Geoedukimi në faqen 10 të Gazetës Koa. Anket, mësimi online me pasojat më dha në faqen 2. Të shkarkohet drejtori shkollës bashkimi në faqen po 2 të Gazetës Koa. Si gjithdo të prende, do të kemi analizën e gazetarit Nazim Rashidi me titullin për sot Valja në faqen 9. Po ështu, sot kemi dhe suplementin mozaik nga faqen 12 dhe në faqen 15, përse aeroplanet janë të lyër me boj të bardhë është titulli kryesor i këti suplementi. E fundit gazet për sot është pikërisht panorama sport, dështimi i partizanit ka që i ku për 96.000 euro. Pra paskenat, divorci shtrejnët me mes fushorin u paguaj 620 euro në ditë, Dritan me meti në provim klubi bën sondaj për trener të huaj. Për më shumë në faqen 4. Kuksi i vetmi që bënd tikitaka, por tirana dominon me seferin. Superioria në reze x, ja ku shkëlqeu dhe kush shngeli në klasë për 18 javë. Skaneri i të dyja fazave në faqen 8 dhe 9, Në foto, dyshja sulmuese e krye qytetasve tek sa festoj në fitore në thellë në i kuksit. Presidenti UEFAS, Aleksandr Seferin, dua gjedhe të ndershme, mora garanci nga kryeministri në faqen 2. Kreu i qeverisë reagon në Edi Rama nuk mund të shkonte më mirë, duhet proces i besueshëm në Federatën Shqiptare të Futbolit në faqen 3. Vlaznia, bërdari që bën tre levizje para lachit të trenerin, dryshon formacionin, modifikime në të trija repartet pas e rikëthimi të dasilvës në faqen 6. Sulmuesi kuqezi rinovon cikaleshi luftoj me gjak të konjaspori në faqen 18. Liga unike, Kosova do të doza, yllit të uta nuk zhvillohet në faqen 14. Bëjt fjalë për basketbolit. Prak derbi, Inter Milan, Vjeri dhe Capello bëjnë skanerin nga faqja 15 dhe në faqen 17. Vlaovic Zagaria, tani Allegri, ka një ushtëri gjigandësh në faqen 18 dhe 19. Në Spajn, Obameyang janë vrasës, tek Barça fitoj Championsi në faqen 21. Kupa e mbretit, reali meret me gurë në Bilbao dhe eliminohet në faqen 20 të gazetës Panorama Sport. Këto pra ishtë në titut kërësor të gazetave për ditë në sotme me njerë fjallën koleges Romina Brau.